Qikua si ndërrojmë sërish së bashku me shpjegimin e fjalëve të reja të nivelit tani të drejtimit shqip-gjermanisht, më konkretisht jemi në mësimin e dytë me pjesën e tetë. Presupozohet që jemi drejt përfundimit të mësimit të dytë dhe kështu përvetësimit apo përpjekjes për të përvetësuar këto fjalë të reja të para të cilat arrin një grup së bashku me shprehje të rreth 200-250 fjalë dhe shprehje të reja që përbëjnë edhe bërthamën e, le të themi, këtij fillimi tonit drejt studimit të gjuhës gjermane. Pa u mërko, fillimisht do t'ju përshëndesim, i se vini sërish në sërin tuaj të re, willkommen zur Rückzug zu ihrer neuen Serie. Po pas le të fillojmë, pa u mërko me memorizimin në radhës, e dëgjojmë. Wie heißt du? Wie heißt du? Pra është shpreja standarde që përdojnë për të pyetur personin për emrin, dhe në këtë rast kemi pikërisht fillimisht të foljen pyetëse vi, disa kanë quajtur edhe për emër pyetës si, pra në këtë rast quhen dhe frage, sepse fillojnë këto pyetje me një ndaj folje ose për emër pyetës shkojnë në parë të cilit të shkronja dhe më pas ka ardhur edhe zgjedhimi i foljes heißen për veten e dytë numrin njëjës koha e tashme heißt dhe pastaj edhe për emrin vetor për katës, pra wie heißt du. Si quhesh ti është një formë jo zyrtare, siç është cekur edhe në, le të themi, referencën konkrete në gjuhën shqipe të kësaj shprehje. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Kemi me një ndaj folje vendi, konkretisht në fakt ndaj folje kohe, jetzt, tani, do të thotë, tani në gjuhën gjermane dëgjohet apo tingëllon pikërisht kështu. Jetzt. Jetzt, në fakt i jepet rëndësi leximit edhe të t-s, edhe të c-s, edhe të t-s tjetër, e dëgjojmë edhe njëherë. Jetzt. Jetzt. Vetëm se të e parë thuaj se edhe shqitazi, jetzt. Pra, kjo është një fjalë shumë e përdorur, apo që gëzon një përdorim shumë të shpesh në gjuhën gjermane, e kuptimi saj është pikërisht tani. Ky është edhe memorizimi i radhës, e shikojmë, e gjermanisht dhe lexohet kështu. Das Café, die Cafés. Das Café, pra, shikoj se ndërruar kemi dy lloj emrash që tingëllojnë njëjtë, por shkruhen ndryshëm. Dhe normalisht i pari prej tyre është i gjinisë maskullore, pra der Café, shkruhet me K, aja që ndiqen nga dy bashkëngullore, F dhe pastaj dy E, dhe bëhet fjalë për kafen si pije që e pi, kurse këtu das Café bëhet fjalë për kafenen dhe është e, le të themi, gjinis asnjance gramatikore dhe e bën shumësin duke marrë një s. Pra, dallimi mes këtyre të dyjave qëndron së pari tek fakti që kjo e radhës e bën, le të themi, atë temën e saj nga c-ja në fillimin e kësaj fjale, teksa kafe tjetra e bën me një k, pra. E dyta, se kjo këtu, do të thënë, ka, le të themi, një huazim edhe në të shkruar dhe ndiqet nga një f, vetëm gjithsesi theksi ngjelet tek e-ja fundore, sepse është kjo e realisht edhe e spikatur me këtë shkronjë, e cila është karakteristike, do të thënë, për këtë fjalë, das Café. Pra, theksi gjithsesi bjen tek e-ja, është imponuar përmes, le të themi, kësaj forme të shkruarit, të shkronjëse, dhe dallimi tjetër është tek nyja e gjinis, pra kjo është e gjinis asnjanse, pra është kafeneja dhe kafeja. Dy realisht, le të themi, emërtime në dukje të ngjashme, por që bëjnë fjalë për dy çështje të ndryshme rreth kësaj fjale. Pra në kafene mund ta fiksojmë që në kafene është, le të themi, i ndryshëm nyja e gjinisë, sepse kafeneja, pra ne jemi asnjanës në lidhje me faktin se çfarë mund të ketë aty. Pra edhe pse emri është kafeneja, aty mund të ketë, le të themi, pije të tjera përveç kafesë. Teksa de kafe bëhet fjalë ekskluzivisht për pije në kafes. Kjo ndoshta ishte edhe çështja e cila mund të na ndihmojë në memorizimin e drejtë të kësaj fjale, pra në trajtën se si shkruhet, në gjininë e saj dhe në përmbajtjen dhe le të themi kuptimin e kësaj fjale. Kalojmë tek memorizimi i radhës.
E dëgjojmë në gjermanisht do të thuhet pikërisht kështu. Die Polizei. Die Polizei. Në Polizei një emër shumë i njohur dhe i shquar, do të thonë në gjuhën shqipe, në përgjithësi në sa theksohet, do të thonë vjen në numrin njëjës, policia pra, është fjala pikërisht për policinë me kuptimin e institucionit të policisë dhe është i gjinisë femërore, gramatikore, policaj. Është këtu pra vlen ajo që kemi thënë edhe për emrat të përbashkëta në gjuhën shqipe dhe gjermane, që këtu kemi një, le të themi, paksa çrregullim tek çështja e të thënë të këtij emri në shqip le të themi thjesht policia, kurse këtu policaj e ndryshon vetëm te ias në fundin e fjalës. Por si gjinin ngelet e njëjta, policia në shqip dhe policia në gjuhën gjermane janë të gjinisë femërore gramatikore. Siç kemi thënë, kjo është thjesht një varëse memorie dhe nuk është absolutisht rregull, pra një varëse memorie që ndoshta na ndihmon në fiksimin e këtyre realiteteve në lidhje me këto fjalë të reja. Gjatë procesit të memorizimit të tyre, kalojmë tek memorizimi radhës. Jemi më konkretisht me homonimin zi. Pse themi homonim? Sepse vjen shumë shpesh kjo fjalë, por çdo herë vjen me përmbajtje kuptimore të ndryshme. Në këtë rast ka ardhur me një tjetër përmbajtje kuptimore. Kemi hasur më herët si për emër vetor të mirësjelljes ju, kemi hasur edhe si për emër vetor të vetës së tretë numri njëjës ajo, përsa tani na vjen si për emër vetor të vetës së tretë numri shumës ata, ato. E dëgjojmë në gjermanisht do të lexohet pikërisht kështu. Zi. Zi, zi. Është e njëjta pra, vetëm se duhet të kemi parasysh, do të thonë që ndryshon kjo fjalë me zi si për emër vetor të mirësjelljes, thjesht me faktin se zi shkruhet në çdo pozicion, për emri vetor mirësjelljes shkruhet në çdo pozicion që vjen në fjalim me s të madhe. Kalojmë tek memorizimi radhës. Jemi me këtë folje shumë të rëndësishme. Folja common. Folja common. Realisht kjo folje, domethënë nga çështjet kryesore që mund të dim për këtë folje, është së pari paskajorja, paskajorja e saj common, pra për të ardhur. Compt është zgjidhimi i kësaj folje në kohën e tashme, si shikohet, është një zgjidhim i rregullt në kohën e tashme, për vetëm e tretë numri njëjës, koha e tashme, pra ai, jen. Pjesa tjetër, pastaj do të shikojmë se është e çrregullt, pra e kemi fjalën në pjesën tjetër për pikërisht zgjidhimin e kësaj folje në kohën e kryer ose të pakryer. Në fakt në kohën e pakryer ose të kryer të thjeshtë, që në gjuhën gjermane njihet me emërtimin Präteritum ose Imperfekt. Imperfekt. Perfekt është koha e kryer dhe imperfekt koha e pakryer ose e kryer e thjesht. Konkretisht do ta gjejmë këtë folje, foljen common, pra vi, në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, të çrregull ka një çrregullim shumë të madh, pra shikojmë që këtu ka humbur edhe zanoren e temës. Ja, tema e kësaj folje është pikërisht kom, kom. Dhe në kohën e tashme, në fakt, kohën e tashme pam se si është e rregull, pra ka marrë standarden, pra mbaresin standarde që vjen pas temës. Kurse në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, shikojmë këtu, e ka humbur së pari zanoren, është titërsuar, së dyti ka humbur edhe një bashkëtingëllore dhe nuk i ka marrë mbaresat standarde që merë kjo folje në zgjidhimet e rregullta për këtë kohë, pra për kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, por është e çrregullt me pak fjalë dhe automatikisht tu vlen, domethënë, çrregullimi edhe për pjesorë. Pra pjesorja e kësaj folje nuk do të bëhet më me zgjidhimin e kësaj folje në vetën e tretë, domethënë një skuadër tashme të cilit i ngjitet para pjesës A G, por do të formohet me këtë trajt, pra do të marrë realisht pjesës AG paskajorën e kësaj folje. Kjo është një nga format e çrregullta të pjesorës. Po kështu duhet fiksojmë që folja common, duke qenë se nënkupton lëvizje, në përgjithësi pra është realisht edhe është më në, le të themi, në përftim logjik, është më në, le të themi, vetë kuptim logjik, që këto folje që nënkuptojnë lëvizje marrin edhe foljen ndihmëse jam dhe jo foljen ndihmëse kam.
Ta folja jam është një folje që shkon më përshtat me lëvizjet. Dhe realisht kjo është rasti në përgjithësi për folje që nuk kuptojnë lëvizje, pra drejt në destinacioni, apo lëvizje bartje, marrin në kohën e tyre të kryer, pra këtu jemi në kohën e kryer, marrin pikërisht folje ndimse zaj. Në rastin e fjalë kemi zgjedhimin e foljes zaj, për vetën e tretë numri një kohë tashme, pra ist, ist gekommen. Edhe një herë e fundit, kommen do thot për të ardhur, kommt, a i vjen, kam, a i erdi, ist gekommen, a i ka ardhur. Pra shikojmë në gjuhën në Shqipe, ne realisht përdorim për kohën e kryer, foljen ndimse kam. Ndërkohë që si shtam në disa dialekte të trevave të Shkodrës dhe të marit të zi, përdorët edhe a i është ardhur. Pra në përputhje me versionin e gjermanishtes. E të gjojmë edhe njëherë. Kommen, kommt, kam, ist gekommen. Pra, shikojmë tek koha e pa kryer, apo e kryer e thjesht e ruan atë rregullin që zgjatet paksa aja dhe teksohet kam. Kalojmë tek memorizimi radhës. E kemi asur këtë fjallë, pra fjalla kurs është e njëta në gjuhën shqipe dhe në gjuhën gjermane në të lexuar. Kujdes tu diçka shumë interesante që duhet ta fiksojmë për shkronjën s, që kur shkronja s vjen në fundin e fjalës kryesisht, pra pas saj nuk ka zanore më, pra fjala mbaron, apo pas saj nuk vjen më zanore, atëherë lexohet s. Duhet lexohet z vetëm kur ajo paraprihet nga zanore, sikurse ka ndodhur në fakt me shumësin e kurs. Në momentin kur është bërë shumësi, është tuar një zanore pas saj, nuk do të lexohet më kurse, por do të lexohet kurz. E dëgjojmë edhe një herë në gjermanisht. Der Kurs, die Kurse. Die Kurse. Pra, është kjo tipike për shkronjën s. Pra, ruan le të themi të njëjtën trajt në njëjtës, në njëjës, pra në numrin njëjës, sikurse në të dy gjuhët edhe në shqipe edhe në gjermanisht, edhe në shqipe themi kurs, edhe këtu ruhet e njëjta trajt e të theksuari apo të lexuari të kësaj fjale, dhe po kështu ruan edhe të njëjtën gjini gramatikore kursi, pra gjinia mashkullore. Si që kemi thënë, kjo është thjesht një varse në morje, prandaj nëse na shërben mund ta adoptojmë, për ndryshe mund ta refuzojmë pa problem. Kalojmë tek memorizimi radhës. Atëherë jemi me një tjetër memorizim, e dëgjojmë në gjermanisht, do të lexohet kështu. Die Freundin, die Freundinnen. Jemi me këtë fjalë e cila është e kategorisë emrave të profesioneve, edhe pse realisht nuk ka të bëjë me profesione, por ka të bëjë me shoqëri. Pra është fjala Freundin, shoqje. Është le të themi përftuar kjo fjalë nga mashkulloria Freund, duke i shtuar atë pra pashtesën in Freundin, dhe e bën shumësin siç e dim, pra duke i shtuar njësit pra pashtesën nen. Kjo është karakteristike për emrat e kategorisë së profesioneve. Pra, është kjo që sa po thamë për këto emrat të kësaj kategorie. Kalojmë tek memorizimi radhës. S, S, këtu do me thënë është përkëtujer me AI, po në realitet mund përkëtujet me AI, ajo. Pra është për emre vetor i asnjanës, i gjinis asnjanëse, dhe përkëtujet me AI, ajo në gjuhën shqipe, por duke pasur parasysh se në gjuhën gjermane AI i përgjigjet emrave të gjinis asnjanëse. E dhe gjohë? S. S, S. Kalojmë tek memorizimi radhës. Tani më ka ardhur shpreja si quheni në trajtën e mirësjelljes apo zyrtare. Pra, në fillim e patëm wie heißt du. Pra, kjo mbares nuk ishte, por ishte mbaresa të, e cila është mbaresa standarde për zgjedhimin e foljes heißen për veten e dytë numrin njëjës, pra du, wie heißt du. Kurse tani kemi për emrin vetor të mirësjelljes zi dhe zgjedhimi për këtë përemër, siç kemi thënë, është ekuivalent me zgjedhimin e foljes së rregull të heißen për veten e tretë numrin shumës koha tashme, që bëhet duke i shtuar temës së kësaj folje mbaresën n, wie heißen Sie. Pra, si quhen ju. Forma e mirësjelljes apo zyrtare se si i drejtohem dikujt kur duam të pyesim në lidhje me emrin. E dëgjojmë edhe një herë. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Ose wie heißen Sie? Kalojmë tek trajta tjetër e memorizimit, kemi përfunduar me këtë trajt të parë, ku jemi munduar të kuptojmë sa më mirë, por edhe të memorizojmë detaje në lidhje me këto fjalë dhe shprehje. Dhe tani më jemi me
le themi vijim si në skaditje së këtyre fjalëve në memorin tonë, kalojmë tek trajta e radhës, është pikërisht kjo trajtë shumë fuqishme për të fuqizuar dhe skaditur memorizimin. Është një masiv plot me shkronja të çrregullta dhe aty ne duhet gjejmë fjalën ekuivalente me versionin shqip që duam të memorizojmë, domethënë. Dhe është konkretisht fjala kafene, dhe ne do ta përkthejmë ose versioni i saj në gjuhën gjermane është das kafe, kujdes. Kjo e-ja këtu është një e me theks, është një e paksa e veçantë, domethënë të shkruar. Dhe pastaj shumësin e bën me një le të themi së në fund. I shtohet njësit një së, das kafe, di kafes. Kalojmë tek memorizimi i radhës shoqe, pra është emër i kategorisë e më të profesioneve, pra bëhet me shumë si Freund, dhe Freund duke shtuar i në përftojmë femërorën njërjes, pastaj e bëjmë femërorën shumës duke shtuar njësit një men, di Freundin, i Freundinën. Shoqe, pra. Kalojmë tek memorizimi i radhës polici. Për kujdes, varet se si e lexojmë, mund ta lexojmë polici, mund ta lexojmë polici. Në këtë rast ne kemi fjalën për polici si institucion që kuvendi i saj në gjermanisht është di Polizei. Kurse policit, pra theksi tek ia, polici, theksi tek ia e fundit, polici, theksi tek ia e para fundit, polici, në gjermanisht kuvendi është der policist. Policist, kurse policia është di Polizei. Pra, është pikërisht kjo fjalë që përgjithsisht do ta gjejmë vetëm në numrin njëjës. Ai gjinjas njance, tham që është për emri i vetor, e si gjinjas njance i cili në fakt nuk përthehet vetëm ai, por varësisht korespondencës me emrin në shqip mund përkthehet edhe ajo, por duke fiksuar që bëhet fjalë gjermanisht për një emër të gjinisë astinance. Kalojmë tek memorizimi i radhës, folja V, shumë e rëndësishme, është një nga foljet e rëndësishme, e, shumë dhe të themi shpeshta, pra që gjenë shumë përdorshme, gjenë shumë përdori. Folja common, pastaj kont në të tashmen e rregull, pastaj kam në të pakryer, në të kryer të tjerë dhe po kështu edhe paskajorja në të kryerën, është ke komën, e që regu pra, kjo është folja komën, ta fiksojnë pra komën, për të ardhur, komët a i vjen, kam a i erdi, dhe ist ke komën a i ka ardhur. Kalujem të këmemorizimi radhës ata ato, pra për emrë vetorë zi që thamë përbën një homonim, që është e njëta fjalë në të shkruar, por që ka një sër kuptimesh dhe një prej kuptimit të tij është edhe ky. Pra është për emër vetore vetë së tret në numri shumës. Që ne në Shqip kemi ekuivalentin e tij në dy për emra, për emër ata dhe ato, ndërsa në gjermanisht është vetëm ky për emër që i zëvendëson që të dy këto versione të shqipes. Kalojmë tek memorizimi i radhës, si quhesh ti, kujdes forma jo zyrtare, pra ti, drejtohemi me ti, po dhe po kështu duhet kemi parasysh edhe zgjedhimin quhesh, jo quheni, por quhesh. Atëherë është versioni i familjar, pra jo zyrtar, vi heist du. Kalojmë tek memorizimi radhës, si quheni ju. Pra, kjo është versioni zyrtar, vi heisen zi. Kalojmë tek memorizimi radhës, kur stan ruan të njëtën dhe temi form të teksuari dhe edhe gjinji të njëtë në të dy gjuhët edhe në shqipë edhe në gjermanisht, vetëm se merë, do më thënë, një e në shumës. Si që kemi thënë, është thuaj se varse memorie fuqishme që emrat e mashkullorës dhe asnjansës që nuk mbarojnë me e bëjnë në përgjithësi në të mishumësin e tyre duke mbarë në shkronjën e. Kalojmë tek memorizimi radhës tani, ndaj folja e kohës jetzt në gjuhën gjermane, ekuivalentja pra jetzt. Kalojmë tek memorizimi radhës. Në fakt jemi me një trajt tjetër shumë interesant të memorizimit. Kemi dy kolona me etiketa. Ajo me etiketat e gjermanisht është fiksuar dhe
etiketa të lëvizjeve të shqipes duhet të shkruajmë përbi etiketave përkatëse në gjermanisht. Ata ato, pra zi, ai, këtu me kuptimin e es, pra të gjini sa së njanse, për emin vetor, vetës e tret, numrin, një e gjini as njanse, por të thamë realisht mund përkthehet edhe me ajo. Shoqe, emër i kategorisë, apo që hyn më konkretisht nuk është realisht i tillë, por hyn në këtë kategori, për nga fjalë formimi, di fkojnë din, di fkojnë dinën. Shoqe, di folja common me letërimi trajtat më kryesore të saj, paskajorën common, të tashmen kont, pra paskajorja common, për të ardhur, të tashmen kont, a i vjen, të pakryrën apo të kryrën e thjesht kam, a i erdi, dhe të kryrën ist ke common, a i ka ardhur, ose si shtam, si pas dialekti që përputhet me versionin gjermanishtes, a i është ardhur. Wie heißt du? Si quhesh ti, versioni jo zyrtar, pra familjar i kësaj dhe frage, kësaj pyetje dhe frage. Kalojmë tek memorizimi radhës. Jemi sërish me trajtat e etiketave të lëvizshme. Kafene, kafene, pra në gjuhën gjermane, das kafe, di kafes, e huazuar pra nga gjuhët e tjera dhe gjermanizuar më pas, por ka ruajtur elementin e huazuar që është eja me theksin karakteristik që gjendet te kjo shkronjë dhe që tregon që realisht është kjo shkronja që theksohet dhe jo shkronja para saj. Dhe si shtam është e gjinis asnjëanse gramatikore. Tani, jetzt, wie heißen Sie, tani më kjo shprehje, si quheni ju, e trajtës mirësjelljes apo zyrtare, kurs, der kurs, die kurs, kujdes, në shumës, s-ja, duke qenë se pasohet nga një zanore, duke zohet z, kurs, z, dhe eja, si që dim në fundin e fjalëve të gjuhës gjermane, përgjësi, në përgjësi, lexohet paksa si ë, pra e humbet atë variantin e es të një fjull dhe i afrohet kogja ës. Polici, di policaj, përgjësisht do të gjejmë në njëjës. Dhe kemi baruar edhe me këtë version të skalitjes e memorisë son, do t'jemi edhe me këto versionet të radhës që realisht janë gjithashtu versione shumë të fuqishme që ndihmojnë në skalitjen dhe memorizimin e fjalit të reja. Atëherë do të fillojmë, apo le të themi më mirë, vijojmë me këtë, le të themi, memorizim të radhës, kemi pikërisht për emrin vetor, zi, një homonim, që në këtë rast, një nga kuptimet e ti, është ata, ato, pra veta e tret, numri shumës. Kalem të memorizim i radhës, si quheni ju, pra forma zyrtare, fillon, vi, pastaj, kujdes kemi një SC, vi, heisen, kujdes pra tek folja heisen, kemi SC, shumë rëndësishme, sepse për ndryshe konsiderohet gabim nëse do ta shkruajmë me së normale. Wie heißen Sie, si quheni ju? Tani më kemi foljen common, kujdes, pra një folje shumë përdorshme dhe duhet ta mësojmë sa më mirë, paska jore saj common. E tashmja, peta e tret, numri njëjt, ko e tashmja e rregullt, kont, ai, vjen, kurse koha e pakryra për kryrë thjesht është e pa rregullt kam, kam, dhe pastaj kemi kohën e kryrë që është ge komen, ist ge komen. Pra, ne në Shqip do të themi a i ka ardhur, ndërsa në gjermanisht po ta përkthejmë fjalë për fjalë është a i është ardhur. Kalojmë tek memorizimi radhës. Shoqe, thamë që bën pjesë, nuk është realisht, por bën pjesë tek fjalëformimi i kategorisë emrave të cilët i përkasin fjalëformimit të emrave të kategorisë. Pra vjen nga emri mashkullores, më konkretisht emri mashkullores Freund, Freund, kujdes e uja lexohet oj, dhe i shtohet një i në dhe sigurisht i vendoset lyja e femërorë di fkojnë din. Kështu pra kemi formuar këtë emër të femërorës pra shoqe, dhe pastaj, si që kemi thonë, njëjësi identik fkojnë din, dhe për të përftuar shumë si në thjesht i shtojmë një men, fkojnë dinën. Ky është edhe ky emër, emri fkojnë din, shoqe. Kemi këtu polici,
pra theksit e kia e fundit, institucioni policis, është tu e si gjithmonë njëjës policaj, policaj. Dhe ruan gjinin e përbashkët për të dy gjuhët, Shqipen dhe Gjermanishten, kjo si varse memorje, pra gjinin femërore, di policaj. Kalojmë tek memorizimi radhës, a i, pra në këtë rast kemi gjinin asnjance që ekvivalent i saj është es në gjermanisht dhe realisht mund të përkthehet ai ajo në gjuhën shqipe, duke ruajtur le të themi atë veçorinë apo karakteristikën se në gjermanisht përfaqëson emrat e gjinis asnjëse ky për emër vetor. Kalojmë tek memorizimi radhës. Kurs i njëjtë për të dy gjuhët, qoftë në mënyrë se si e lexohen, por edhe në gjinin gramatikore, pra për shqipen dhe gjermanishtën, dhe e bën shumësin thjesht duke shtuar një e, di, ku, z. Por do të bëjmë shumë kujdes në shumës, sepse s-ja, teksa në njëjës do të lexohet s, në shumës do të lexohet z, sepse do të ndiqet nga zanorja, e cila është zanorja e rastit për formimin e shumësit të këti emri. Apo le themi zanorja konkrete përkatëse për formimin e shumësit. Dhe automatikisht në çdo rast, përdesa kemi të bëjmë me një fjalë formim që përbën një fjalë të re, dhe së janë ndiqet nga një zanor, atëherë ajo do të lexohet z, di, ku, z. Kalojmë tek memorizimi radhës, jemi me ndaj foljen e kohës tani, pra kujdes ka të, c, t, jetst. Tëja e parë, shkarazi lexohet, shumë pak, po preket për të prekur, do më thënë zona ku del shkronja të jetst. Dhe pastaj është c-ja dhe t-ja tjetër që lexohen më të spikator, jetst. Kalojmë tek memorizimi radhës, versioni jo zyrtar, pra vi, haj, kujdes, esceti, pastaj për emri vetorëve të së dytë numër njëjës, du, vi, hajs, du. Dhe me emrin e fundit, që konkretisht përbën, si që tha, një emër të huazuar të gjermanishtes nga gjuhët e tjera, shkruhet pra si kurse në ato gjuhë dhe lexohet si kurse në ato gjuhë. Kafe, kujdes se këtu realisht kemi en e theksuar, cila është e vështirë ta gjejmë në thënë në temin në tastier, dhe më pas shumë si që bëhet si kurse njësi, por duke shtuar shkronjën S, di kafes. Jo është shumë interesante, mund të marim këtu, që të kemi të shkronjën, sepse do në duhet, në fakt do në duhet shkronja E, për ushtimet e më pastajshme, shpesaj do të funksionuje. Kalojmë të kë memorizimi të rajtës e fundit, dhe kjo është në fakt, le themi, memorizimi që realisht është më i fuqishmi. Pra, kemi vetëm versionin e Shqip dhe duhet cilin versionin e gjermanisht përkatës që korespondohen në këtë version të Shqipës. Së pari, kemi foljen vi, pra, duhet cilin qështit më kryesore në lidhje me këtë folje, paskajore, në kohën e tashme, pa kryen, apo të kryen e thjesht dhe kohën e kryer, ku gjetet edhe pjesoria e kësaj folje. Automatikisht, komën është pikërisht paskajoria, pra, që përkthehet në Shqip për të ardhur. Kont, veta e tret, numri njëjës, koha e tashme, a i vjen, pra po vjen. Pastaj kemi pakryrën dhe të kryrën e tjerës të qregull, kam, a i, erdi, dhe kemi kone kryrë me që e formon me foljen dimëse jam, dhe pastaj me pjesorën e qregull, gekomen, ist, gekomen, a i ka ardhur. Kalojmë të këmëmërëzimi radhës, a i, pra, mund tjetë edhe ajo, thamë që realisht përgjigjet për emrit vetor të vetës e tretë numër njëjës gjinja së njënëse S, S. Kafene, atëherë, thamë, është versioni uazuar dhe do të ruaj edhe e temi strukturën në të shkruar edhe në të lexuar nga gjua që është uazuar. Konkretisht është i gjinis asnjance, i shkon për shtatë, pra kafene, jo se serviret në kafene vetëm kafe, po mund të ketë, nuk kemi asnjë ide, pra mund të ketë pjetë ndryshme që mund të servire. I shkon për shtatë, pra kafeneja si objekt, si objekt
ku ne shkojmë dhe pim një kafe apo një pije freskuese apo diçka tjetër, një shkon për 7 gjinë sa seanse. Pastaj thamë ne C shkruhet si në versionin original dhe kujdes duhet sjellim N me theks. Dhe pastaj shumësin e bën njëjtësi vetëm se shton një S das kafe di kafes. Kalojmë tek memorizimi radhës. Si quhesh ti, pra versioni di ice kujdes tu S setin, pastaj du, pra versioni jo zyrtar. Kalojmë tek memorizimi radhës polici, pra policia, në kuptimin e institucioni policisë, është gjinia femrore në të dy gjeni, pra ose le temë në të dy versionet në Shqipe dhe në Gjermanisht, po, li, pastaj, c, dhe kujdes, ai, në fund, policaj, e ija, diftongo e i, që vedzohet, ai, policaj. Si në disa versionet gjuhës Shqipe të dialektit policaj, dhe shkojnë policaj, do të kalzojnë policaj. Pra kemi në realitet nga versioni i Shqipës letrare një këmbim të dy shkronjat të fundit, atëmi policia, policaj, kurse ruhet gjinia gramatikore, dhe ky emër vjen në njëjës. Kalon tek memorizimi radhës shoqe, tha, emër i kategorisë, dhe temi në fjalë formim, po jo në realitet, pra në temi në strukturën e ti të fjalë formimit, i përket e të kategorisë profesioneve, pra e formojnë atë nga mjafton të dinë gjinin mashkullore, Freund, kjo është mashkullore, dhe Freund, dhe këtu e formojnë femrorën thjesht duke shtuar pra përshtesën inë, dhe e formojnë shumësin e gjithmonë, Freundin, shumësin e femrorës thjesht duke shtuar nen njësit, di fkojën, dinën. Kalojmë tek memorizimi radhës, kemi sërish pyetjen vi, kujdes foljen hajs, pastaj zjedhimin përkatës për emrin betor të mirësjelljes zi, vi, hajsën, zi, si quheni ju. Dhe jemi me ndaj foljen e kohës tani, pra në gjermanisht kujdes je, një të që lexohet shkarazi dhe pasaj një cë të jetët. Tani, kemi homonimin zi që përbën dërë të tjera edhe për emrin dhe të orteve të sëtret numërit shumës, të numërit shumës pra ata ato. Dhe në fund kemi këtë emër që është i përbashkët për të dy gjini, më falë rinë, më mirë të themi për të dy gjuhët, pra gjuhën Shqipe dhe Gjermane, ruan të njëtën trajtë të teksuari apo të lexuari, edhe gjinin në fakt, gjinin e njëjtë, por kujdes, sepse shumësin e bën duke shtuar një e dhe automatikisht, duke qenë se pas së vjen kjo e, se ja do të lexohet z, di, kur, z. Kemi arritur kështu, shikues i nderuar, në fundin e këtij regjistrimi, shpresojmë që të ketë qenë i dobishëm, dhe në fund, si gjithmonë, ju përshëndesim, ju takojmë herën tjetër, bis zum nächsten Mal.